ky është duvaku, i cili nuset atere vinin me duvak. Ka pas rukëtu në pjesën më të madhe me kalë. Kur arrinin ke shtëpia burrit, duvakun e ishin një nga pjesëtarët e familjes dhe aty dilte bukuria krejt e nuses. Mos ju vishte ashtu, kishte për të vendosur. Kishte për të vendosur dy shami kështu. Do me thënë, nuk duhet t'i shifreshin durët. Një detaj tjetër është edhe qërapet e brezit. Qërapet e brezit nusja i vinte në brez, i kishte gjithmonë në brez, edhe do t'ja duronte, me që zban ishte ky rit, edhe do t'ja duronte një djali, një nipi, më të voglin, duhet t'ja vendoste në krat djath, në supin e djath. Ai djali që merte qërapet, shetiste në përgjith dasmorët, për të parë sa puntore është nusja dhe sa zgjuar është nusja. Nëse nusja i kishe vendosë në kraun e majtë, nuk është shumë e zgjuar. Zakoni do të që tishin kratë djathë edhe të punum shumë bukur. Mundësisht të mbushur me karamele që nusës t'i shkonte jeta ëmbël.